Adhuruar e falenderojmë, vetëm atij mbështetemi dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja, mëshira, bekimet dhe lavdatët e Allahut qofshin për të dërguarin ton të fundit, Muhammedin alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtar musliman që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Padyshim se prej mundësive që na ka dhënë Allahu i madhruar për të përfituar, për të marrë shpërblime sevape të shumëfishta dhe për të dalluar prej të tjerëve janë edhe punët vullnetare. Sepse Allahu Teala ka bërë obligime të cilat duhet patjetër të zbatojmë, të kryejmë. Ato janë urdhnat, farzët e tij, që kushdo që i kryen prej besimtarëve musliman shpërblehet, e kushdo që i lën dënohet, ndëshkohet, e merr dënimin. Po ashtu ka lënë Allahu Teala edhe punë vullnetare që ne në gjuhën popullore ju themi synete, apo në literaturën islame gjejmë synete, që do të thotë se nuk janë obligative. Këto punë nuk janë obligative, nuk i ka urdhëruar Allahu te bareke ve teala, mirë po i ka krye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai që kryen ndonjë sunet prej suneteve të pejgamberit alayhi salatu wassalam, ai shpërblehet për të. Dhe kryemja e suneteve manifeston dashurinë që kemi ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ai që i lën nuk dënohet. Ai që i lën nuk dënohet. Mirë po tek sunetet kur jemi tek punët vullnetare, këto i ka nda pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në dy pjesë. Sunete të cilat i ka praktikuar në vazhdimsi. Këto nuk janë farz, nuk janë obligim, po i ka krye çdo herë. Si me qenë të detyrueshme, edhe pse nuk janë obligative, nuk janë të detyrueshme. Po. Dhe ka pas sunete që i ka kryer her pas here, jo në vazhdimsi. Po ne si besimtar musliman, çdo sunet që ka praktikuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, qoftë ato prej suneteve që janë në vazhdimsi, apo edhe ato që janë her pas here, na derisa ka ndonjë argument për kryerjen e tyre, na do të me garue, do të me nxitu me i krye, sepse gjithçka që ka kryhet prej suneteve, ditën kur do dalim para Zotit, nëse mungojnë farzet, si kompenzohen ato? Prej suneteve kompenzohen. Prej suneteve. Dhe sot ishte dita e parë e muajit Rexheb. Dita e parë e muajit Rexheb, dhe muaji që kemi hyrë sot në të është muaj i shejt. Muaji që kemi hyrë sot në të është muaj i shejt. Ky është njëri prej 4 muajve, sepse muajt e shejt janë 4, muaj i 11 Dhul Qa'da, muaj i 12 Dhul Hijja, muaj i parë Muharram dhe muaj i 7 Rexheb. Këta janë muaj të shejt. Shejtëria tyne është e përmendur në Kur'anin famlart. Pra Allahu te bareke ve teala thot se Allahu prej kur ka krijuar qiejtë dhe tokën, ka krijuar 12 muaj. 4 prej tyne janë të shejt. Allahu Teala kështu thot në mënyrë të prerë. Pra 4 prej 12 muajve janë të shejt. E muaji Rexheb që kemi hyrë sot në ta, është njëri pra prej atyre 4 muajve të shejt, që do të thotë se shpërblimet janë shumë më të mëdha se sa në muajt e tjerë, dhe veprat vullnetare kanë shumë vlerë më shumë këtë muaj, dhe kanë thonë dietarët islam se edhe gabimet apo gjenahet këtë muaj shumë fishohen, krahasim me muajt e tjerë. Në muajin e shejt, ato janë më shumë se sa në muajt e tjerë. Një baraspesh mes shpërblimeve dhe gjinaheve. Po, e kur ka hyrë ky muaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. O Allah na beko, na jep begati në Rexheb, edhe në Shaban, muaj mas Rexhebit të Shabanit, muaj i 8,
edhe çka na mundsa të arrijmë muajin Ramazan që është muaji i 9. Ajo që e karakterizon këtë muaj, përveç asaj shejtrisë që ka që është muaji i shejt, është me fillu njeriu, me fillu besimtari musliman, ma konkretisht me agjerim vullnetar. Çka me i paraprim muajit që po vjen, muajit Shaban, e pastaj me u përgatit edhe për muajin Ramazan. Flitet shumë kështu në popull, jo në Rexhep kështu e, jo në Rexhep ashtu e. Sinqerisht nuk ka argumente të qarta, argumente të forta, të konfirmuara, të vërteta se ka diçka të veçantë. Që po dëgjojmë shumë në për popull, jënë këtë muj botë kjo, jënë këtë muj botë atjo. Ka disa hadithe të dobta, ka edhe të rrejshme, thonë të drejten, që s'kan asnjë bazë, as nuk e di kush ka i ka gjetë ato, ka i ka qit ato, po njerëzit të tash gjuha prej tulit ka t'ja jepsh, ajo shkan, edhe si duket ka njerëz përpara që kanë trillue shumë gjana për muajin Rexhep, po çka do që të ketë diçka, krejt mbesin nën vlerën e shejtrisë së muajit, po jesin nën ato vlerën që e ka ky muaj si muaj i shejt. Dhe do të me fillue, mu përgatit dhe me garue me punë vullnetare, po flas gjithmonë duke pas parasysh se po i kryjmë ato punët obligative. E tash, nëse i kemi në rregull ato, edhe kemi vendos me agjerue, atër çka me fillu her pas here tash, sidomos me agjeru ato ditë që i ka preferue, i ka veçu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditët e hanë dhe të enjte, ditët e bardha të muajit, ajo nuk e veç në Rexhep, po janë edhe në muajt e tjerë, dhe dal nga dal pastaj më përgatit për muajin Shaban që vije mas tina, e aty me agjeru pak ma gjatë. Aty jo veç të hanë e tajtë, ditë e bardha, po ma shumë. Një që e kum vrejt të disa, sidomos tek ata që janë më të moshuar, është se fillojnë prej sot, nuk e ndërpresin më kurrë agjerimin, muajin Rexhep, Shaban, Ramazan. Unë e shmoj shumë atë vullnetin e tyre, dëshirën e tyre, po na duhet me qenë korrekt në raport me transmetimin apo bartjen e emanetit tek të tjerët, po flas ne hoxhallarët. Nuk ka asnjë argument, qoftë nga veprat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo qoftë nga fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se ka agjerue muajin Rexhep, e muajin Shaban, e muajin Ramazan. Jo, ka agjerue disa ditë të këtij muaj, ka agjerue shumicën e muajit Shaban, po jo të tërin, e pastaj ka agjerue krejt muajin Ramazan. Bile, nuk është mirë me i lidhë, kështu që është i lidhë dikush 3 muajt. Sepse në fund të muajit Shaban, dita e fundit çdo herë është ditë, do të thonë, e dyshim që do të me konfirmu me vërtetue, a është ditë e Shabanit, a mos është e Ramazanit. Për ata do të me bon një shkputje, se dikush të të ne agjerej 3 muajt e mdhej. Nuk shkun askon që janë të mdhej. Jo, kjo është muaj i shejt, Shabani është muaj kur ngrihen veprat e vitit tek Allahu te bareke ve taala, Ramazani është muaj i bekuar, kështu ndohen këta. I shejt, muaj çka i dorëzimit të veprave që kemi bërë për një vit, ngrihen tek Allahu në muaj Shaban, edhe vjen kush muaj i bekuar, muaj Ramazan, që dikush gabimisht i thot muaj i shejt Ramazan. Nuk ka muaj i shejt Ramazan, po është shehrun mubarek, është muaj i bekuar, siç ashtu i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç i ka thonë muaj i shejt këtij muaji që jemi në to, që kemi sot në muajin Rexhep. Andaj, do të me pas parasysh se agjerimi në këtë muaj të shejt është shumë i rëndësishëm. Sepse çka? Shumë fishohen shumë ma shumë veprat që i bojmë tek Allahu me shpërblime më të mëdha se sa jashtë muajve të shejt. Dhe kish me mjaftu për shembull, edhe normal sikur muajt e tjerë një ditë me agjeru për shembull të këtij muaji. Veç një ditë. Çka do të thotë? Çka do të thotë një ditë? Një ditë me agjerue për Allah, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë,
Një ditë kush agjeron një ditë për hir të Allahut, për hatër të Zotit, Allahu ja largon fytyrën e tij 70 vite për i zjarrit të xhenemit. Larg i për i zjarrit të xhenemit. Në këtë botë mund ndez një zjarr i madh, e me ikti pak me kalu për një shteti tjetër. Kërkon përpushtimi. Po, atë sa ndihesh mirë që ke shpëtuar dhe sa ndihesh mirë që e te kalove këtë farë krizës prove. Por a mendo zjarri i xhenemit, runa Zot prej tij. Kështu që agjerimi është një punë vullnetare, një punë e fshet, është punë e fshet se njëri mundet me hangër edhe mos me pa kërkush veç Zotit shef, a mos e bën kërkush. Edhe fëmijët e vegjël nuk e bojnë. Kur fillon agjerimin moshën për shembull 9, 10, 11, lodhë të raskapitet, sidomos kur është në sezonin, kur është agjerimi sezonin e verës, edhe i thuti pas ditë prishë se boll është deri në 13, 14 se verës në Kosovë po vlas agjerimi zgjat këgja shumë deri në 26 minuta më duket është me dita më e gjatë që agjerojmë. E kështu që edhe fëmijët agjerojnë, edhe pse mujnë me hangër me pi fshetas, nuk i shef kërkush, veç Zoti, po e kanë bindjen për Allahun. Andaj, kur çdo që agjeron një ditë për hir të Allahut, e tash është koha ideale për këtë, atëherë Allahu te bareke ve taala e largon trupin e tij, e largon fytyrën e tij, edhe krejt gjymtyrët e trupit, edhe krejt trupin prej zjarrit 70 vite larg. Po para mendoj mi pas 2 ditë, apo mi pas 3 ditë, apo mi pas 4 ditë. Tjetër është një rëndësi të veçantë me kuptu se agjerimi vullnetar është një dëshmi e qartë, që besimtari musliman është i sinqert, ka ikhlas, ka sinqeritet, edhe është një dëshmi e qartë që e don Allahun, edhe Allahu e don këtë besimtar. Sepse nëse Allahu ta ka mundësu me kry punë vullnetare, të dije se është të dashur shumë Allah. Është duke të dashur shumë Allah. Po nëse ndokush nuk mundet me kry punë vullnetare asnjëherë, do të me gjetë defektin çka po e ndal prej kujt? Prej të agjerimit në i dite. Se s'po mundesh me agjeruar. Në 16, 11, 12, 13, para me dojnë Kosovë, po herët është iftari. Pas ditën, 4, 10, 15 maksimumi këto ditë është, pa me do të thot njeriu normal, deri që atë kohë, ose s'han hiq, ose han vetëm një kafe atlet, e pas të vjen drejkan që atë kohë. Për ata, sezona që jemi, sezona e dimrit, është shumë e begatshme, sepse ditët i ka të shkurtra, që jepet rasti mundësia muslimane me agjerue, edhe ajo numërohet ditë, si 10 orë, si 15, si 20 ditë agjerimi numërohet tek Allahu te bareke ve taala. E netët janë të gjata. Për çka? Për ibadet, apo për ibadete të lloj-llojshme. E një prej tyre më i dashur tek Allahu, mas farzave, është kush namazi i natës. Qoftë edhe me 2 rekat. Se shumë kush thotë, ja, nëse po bëjë thot me zgjat, se zgjat më Allah kush po shtin me zgjat. Shkurt 2 rekat e fali. S'po të thamun e fali 6, 8, 10. 2 rekat. Amo namazi më i dashur tek Allahu te bareke ve taala pas namazeve obligative është namazi i natës. Është namazi i natës. Kur fillon namazi i natës, edhe deri kur zgjat, shumë kush menon që patjetër është në 1 natës apo në 2 më fal apo në 3. Namazi i natës përfundon, namazi i natës fillon pas namazit të yatsis e deri në kohën e syfyrit. Pak para se në syfyri e ndërprejnë. Dhe në ka namaz më dashur tek Allah, ashtu që tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ka namaz më të dashur tek Allahu pas namazeve farze, se sa namazi i natës. Ja vlen ajo që Allahu te bareke ve taala të përzgjedh ty në mesin e të paktëve me qenë me namaz natës. Ja vlen këto me pas parasysh. Shumë kush të munda bre kur hiç të çkej viti pa fal namaz natë. E di çka? E kanë pyet njërin prej të mençurve.
Hasan el Basriun. Edhe të tjerë kanë pyet për dietarëve. E kanë pyet Hasan el Basriun, çka është puna, problemi që nuk po mundemi disa prej nesh me fal namazin e natës. Ka thonë, shikoni gjënat e ditës çka po bëni. Sepse gjënat e ditës do të lanë me fal namaz natë. Disa të tjerë kanë pyet tjerë dietar, çka po bëj që s'po mundem me agjëruar ditë vullnetare. S'po më vasti ditë histon viti shkon 300 e sa ditë, nëse Ramazani është obligim, po flas për këta 11 muaj të tjerë dhe kur mos me agjëru asnjë ditë. Kanë thonë ulemoja, shikoni gjënat që i bëni natën, që ato ta po mundsojnë kanë. Ta po mundsojnë agjërimin e ditës. Kështu që është rast i shkëlqyeshëm për besimtarët musliman në këtë kohë të begatshme, në sezonën e dimrit, që të kenë ditë të agjëruara më shumë se sa në sezonën e pranverës, dverës apo të vjeshës, sidomos të kenë ditë shumë më shumë se sa në sezonën e verës, se verës është shumë gjatë dhe kanë arsjetime të gjithë, sepse janë për puna, kanë, domethënë, obligime të tjera të cilat ndoshta e lodhin këta që nuk e lën ndoshta për me agjëru, edhe pse njeriu kur do me agjëru nuk ka problem, se agjërimi nuk të lodh apo nuk të molis apo nuk të plagështon, përkundrazi të freskon, edhe çka të nxit edhe të motivon për punë të mira. Tjetra që është më rëndësi për vëllezërit dhe motat me ditë për punëve vullnetare, përveç që përmendëm agjërimin, që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, agjërimi është një punë që s'ka ngjeshme me ta. S'ka ngjeshme me ta. Se manifeston kënd ato të brendshmën, sinqeritetin tënd. Ku pe dim në te ka agjëruar ose do s'ka agjëruar. Ku pe dim familja ti mësh me hon pa agjërim, është sa agjëron hiç. Mirë po, çu ka thonë Allahu te baraka ve taala në hadithin kutsi, çdo punë e birit të Ademit është për te. Illa siyam, përveç agjërimit, fa innahu li wa ana ajzi bih. Kështu ka thonë Allahu te baraka ve taala në hadith kutsi. Pra çdo punë ta kanë atina, dihet çfarë shpërblimi ka, përveç agjërimit. Sepse agjërimi është për mua, thot Allahu, dhe unë shpërblej për të. Se ti nuk mundesh mu reklamue, për shembull me agjërim e thonë që barkun shif ne, se po agjëroj. Po nuk ta shef askush. Për namaz mujnë të po njerëzit, se po falësh Allah, po mashallah. Për haqë të shohin njerëzit, për umre të shohin njerëzit, të dhonë zekatin, apo të agjëru, ku pe di njerëzit, unë akëm agjëru sot, apo të ka agjëru sot. Se së shef kërkosh. Ose runa zët, ata që s'janë sinqerë më thonë pa agjëre, s'ka agjëru heq. Kështu që agjërimi është i veçantë, e kjo është për punëve më të mira, vullnetare që du të me bo gara për te, e pastaj vjen namazi i natës, që përmenda, edhe e uvetmu me Allahun te baraka ve taala në atë pjesën fundit, në atë pjesën kryesore, kur shumica, s'po them këtë, por shumica, pjesa dërmuese muslimanë flejti me qenë me Allahun duke bashkëbiseduar, duke lexuar Kur'an, duke i kërkuar falë Allah, duke u penduar, është diçka e veçantë, është një dhuratë. A nuk mjafton fjala Allahu te baraka ve taala që Allahu i thot të njerëzve, për shembull, aty në që fol namaz natë, këtë pjesën e fundit natës, hel min mustaghfirin aghfiru leh. A ka dikush që kërkon falje, që thot astaghfirullah, të kërkon falje, edhe po du me falë Allahu. A ka dikush një kërkesë, një nevojë, një punë me akryje, unë e përja pletsej ato. A ka dikush që lutet për diçka, unë e përja realizej ato. Po ty njëri me të thonë ashtu, njëri, për shembull, kryetari i shtetit, kryeminist, dikush, edhe ti beson me thonë qëreti, nëse në këtë kohë, 03 natës, kërkën këta, kërkën ato, unë e krejtë e realizej, i kështë po njerëzit... Këtë shpinë është ti me të shumë cëllë. Po, krejtë drita në dedhë, i kështë po njerëzit në kam të bo kërkesa. Namazi natës pra është diçka i veçantë, sa që kanë thonë dietarët islam, në kohën e tyne ka thonë na i dallojmë njerëzit në fytyrë në bazë të namazit të natës. Bazë të namazit të natës i dallojmë fytyrë, se ju kanë shkelqyje fytyrat. Sa që i kanë thonë njanit prej dietarëve,
çka është puna e filanit, po e ndriçon fytyra. Ka thonë, po vetmohet natën me Allahut, e drita e Allahut ja ka ndriçuar fytyrën e po i shihet edhe ditën. Pa është diçka e veçantë. E tjetra për punëve vullnetare, çdo herë, në veçanti tash kur po afrohemi ka Ramazani, është me lexu Kur'an sa më shumë. Me caktu një pjesë, disa faqe, qofshin edhe 2-3, po në vazhdimsi. Edhe me i shiju ato, jemi lexu me hik qafe, po çka me i lexue, me i shiku pastaj domethënien e aty në ajeteve që ke lexuar, domethënjet kuranore, domethënjet e aty në ajeteve të Kur'anit, me pa çka po thojnë ato, e me u knaq. Sepse zemra shëndosh, e gjen knaqësinë, e gjen lezetin në ibadet. Zemra shëndosh, e besimtarit musliman, knaqet, e gjen knaqësinë, lumturinë, e gjen lezetin ku në ibadet. E nëse ndokush nuk e ndjen, nuk e përjeton, nuk knaqet, nuk e ndjen lezetin në ibadet, i bën ashtu krejt ato që janë obligimet, po se ndjeni se janë atëherë zemra ose është mbështjell me gjunahe, s'po depërton ajo ëmbëlsia e ibadeteve, ose ndodh që është smund nga smundjet e zemrës, do të shëruar. Me shëruar nga njollat e shirkut, apo të hipokrizisë, të nifakut, apo mund me qenë xhelozia, mund me qenë urrejtja, mund me qenë lakmia, apo diçka të ngjashme. Kështu që e lutim Allahun te bareke ve taala të na mundson neve të ngjallëm këto net me ibadete, adhurime vullnetare, dhe prej punëve më të mira pas namazit të natës është leximi i Kuranit. Përpara, kur ka qenë marrë dhe mirë, edhe kur ka pas shumë njerëz të mirë, kanë dalë në për rrugët e fshatit, edhe shumica atyne, çka kanë bërë sikur ato bletët, atë zhurmë që kanë, duke lexu Kur'an, janë dalluar. Në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duke kaluar natën në për rrugët e Medinës, e kanë ditë shtëpia e Ibn Mesudit, shtëpia e Ibn Abbasit, shtëpia e Umerit, shtëpia e tij, çka kanë ditë? Duke lexu Kur'an ja kanë izanën. Sikur na tash këta lexues që kemi në xhami, unë si më shumë ustad, po i njohë me za, shumicën prej tyre, tash me kaluar natën, bazë, unë të di kush është këtu, kush është atë. Edhe kështu, sa që ka pas prej sahabëve ma vonë që nuk e kanë lënë asnjë pjesë natës pa namaz natë ose pa lexim Kur'ani. Dikush ka fal namaz natë, e ka kryer, ka filluar tjetër me lexu Kur'an. E ka kryer leximin ose çu tjetër ka fal prap namaz natë. E ka kryer kë ai tjetri Kur'an. Do të thotë gjithë natës dikush me ato, dikush me ato, dikush me ato. Kështu që ja vlen më përkatit edhe një farë formë është thirrje ndoshta gati e fundit për ata që nuk din të lexojnë Kur'an në origjinal, ashtu siç ka zbrit Kur'ani, që të fillojnë ta mësojnë. Të fillojnë ta mësojnë leximin e Kur'anit, sepse është një ndjenjë veçantë, është një përshkrim që ndoshta nuk mund t'i allom hakun, përshkrim i bukur, përshkrim diçka imagjinar, se si e përjeton zemra, se si e përjeton gjuha, se si e përjeton syt leximin e Kur'anit. Diçka është e veçantë, domethënë që nuk e përjeton askush përveç ai i cili merret me Kur'anin. Dhe me Kur'an nuk ka dikush që ka dështuar. Dikush është dështues në raport me Kur'anin. Kush dështon, ai që se prek heq, ai që se çelësh, çai dështon. Pra, kush i ka hyrë edhe u marrë me Kur'an, Allah e ka begatuar. Allah e ka ngrit. Për ata dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, Allahu i ngrit disa popull, i ngrit disa njerëz me këtë Kur'an, edhe çka? Edhe i ul, i lënë me thonë të pavlerë, të parëndësishëm shoqëri, disa njerëz për shkak të Kur'anit, që kanë lënë Kur'anin anash, ja kanë kthyer shpinën, e kanë braktis, i lënë edhe Allah anash, dhe nuk mirët shumë me ta. Tjetër për punëve vullnetare të dashura shumë çdo herë, sidomos tash këto në muajin e shejt, është edhe sadakaja. Me bo gara. Po
s'ka më në mundësi, kush po të Allah që s'ki mundësi. A ki mundësi 1 cent, apo 5 cent, apo 10 cent, një zot. Me rëndësia ti me dhomë. Tash normal, ai që ka ma shumë, jep ma shumë, ai që ka ma pak, ai që ka shumë pak, jep shumë pak. Ama me rëndësia është me dhomë. Pa, mos me ndonë mu emën e ti para Zotit, pej datës të parë, deri 30-in, asë një ditë, s'është me sadak, s'ka dhomë. Pse s'kom pas shumë, po s'lipet shumë. Lipet halal me kona edhe pak, ne, arë së kufra problemi, gjysa arë kufra problemi. Ama më rëndësit në listën apo në regjistrin, me legve ti i regjistruam që falë namaznate, i regjistruam që agjeron, i regjistruam që lexon Kur'an, i regjistruam që jep sadaka. Se Allahu ka bërë, na kem pak, ai ka shumë. Për ata, kejtve ja u kompenzon, edhe kur që Allahu si mund kanë. Allah na bof neve edhe juve prej tyre që garojnë në punë të mirat në para, edhe pse janë punë këto vullnetare. Allahu na faltë, Allahu na uzoft. E aty ku është i kënaqur Allahu, çdo herë aty na bashko. Amen, inshallah. Me gjithë gjendjen jo të mirë që investorit hoxhës, po takohemi pas një pauzë të shkurtër, të shohim se do të mund me çuaj emisionin deri në fund për çka dhe presim mirëkuptimin tuaj. Ne shkputemi për pak edhe kthehemi përsëri me pjesën kontaktuese, ju qëndroni me ne.